barbar. Lidhjet personale të Edi Rams me presidentin Erdogan nuk janë në përputhje me standardet e lidhjeve tradicionale midis dy kombëve tona të lira dhe mike. Këto lidhje janë parazgjithash në funksion të pushtetit të njëri tjetrit. Sikundër, theksoj për të gjithë ju që ndjeni sa do pak krenari me origjinën tuaj shqiptare, se neo-otomanizmi është doktrinë vasaliteti, largë së qeni i doktrinë kulturale dhe miqësore midis vendeve. Për të gjitha këto, ju bëj thirrje të flakni me neveri, me përçmim, thirrjen dhe mesazhin e Edi Ramës, e një njeriu që shkel çdo rregull, e një njeriu që nuk ka pikën e moralit, tu drejtohet ju se për kë duhet votoni. Në emër të Partisë Demokratike dhe Opozitës Shqiptare, në respekt të plot të ligjeve të Shqipërisë dhe Turqisë, thirrja ime për çdo qytetar turk me origjinë shqiptare është të votoj për lirit e ti, të votoj për dignitetin e ti, të votoj për një Turqi të ëndrës së ti dhe të mos ndikohet nga asnjë thirrje e një njeriu që ka përqendruar çdo pushtet në duart e ti dhe për dorat te kundër qytetarëve të vendit të ti.